Toke Beach në Freetown, Sierra Leone. Shif çfarë plazhi mrekullueshëm është. Mbrapa janë varkat, nëse rrotullohem këtë drejtim këtej, do shihni palmat, pemët, atje tutje fare është një palmë që gati bie në det. Shiheni, rëra është e bardhë, e bardhë, është e bardhë fare, ndërsa deti është i kaltër. Përballë është Brazili, pjesa veriore e Brazilit, ndërsa aty është një ishull, është plazhi më i bukur i Freetownit dhe një nga tre plazhet më të bukura në Afrikë e mbajnë, është i gjithi i qetë, shiheni, çfarë qetësie ka, vetëm një qen qenka, edhe një burr këtu, po shoh pak varkën. Shive çfarë rëre që është. Hello. Si rrin poshtë saj. Këto janë varka tipike që i prodhojnë në të gjithë bregun e Afrikës Perëndimore. Kjo që nga varkë gjigande. Nga Toke Bridge, Toke Beach, Freetown, Sierra Leone.